Frutat dhe perimet konsiderohen të rëndësishme për një jetë të shëndetshme, por përtej pamjes së freskët, se të sigurta janë produktet që konsumojnë qytetarët e Kosovës dhe sa të informuar janë ata për këtë çështje. Ushtruesi i detyrës së shefit të Inspektoriatit Fitosanitar nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë, Burim Ahmeti, thot për Kosova Press se mbrojtja e shëndetit të konsumatorëve është prioritet ndërsa kontrollet kryhen përgjatë gjithë zinxhirit të furnizimit. Siguria ushqimore dhe mbrojtja e shëndetit të konsumatorëve është një nga prioritetet e Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë. Në kuadër të kompetencave të saj, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë zbaton kontrollet zyrtare në produktet me origjin bimore, për gjatë zinxhirit të furnizimit, duke përfshirë produktet vendore dhe ato të importit. Këto kontrollohen domethënë në bazë të legjislacionit fuqi, planet zyrtare të kontrollit, monitorimit, analizën e rrezikut, marrjen e mostrave dhe testimin e mostrave në laboratoret të akredituara. Përsa i takon frutave dhe perimeve që mund të paraqesin rrezik më të lartë nga mbetjet e pesticideve, ai thot se kontrollet nuk fokusohen në kulturat caktuara, por zbatohen për të gjitha produktet bujqësore. Sipas tij, deri më tani nuk janë evidentuar raste të tejkalimit të normave të lejuara në Kosovë, ndërkohë respektimi i rregullave nga fermerët verifikohet përmes inspektimeve, kontrolleve dhe analizave laboratorike. Në rast të shkeljesh, ndëshkimi bëhet sipas ligjit, por për organizatën konsumatori ka mungesë informimi të qytetarëve në Kosovë për masat e marra nga institucionet, ndërsa ka edhe dyshime për nivelin e kontrolleve që kryhen në treg. Sipas drejtuesit të kësaj shoqate, konsumatorët duhet të jenë vetë të kujdesshëm gjatë blerjes së produkteve ushqimore, ndërsa frutat dhe perimet duhet të lahen me sodë apo uthull përpara konsumit.